Ka përfunduar në rrethin e pogadesit aksioni për të luftuar sëmundjen e procesionares tek Halorët, një sëmundje e cila prej vitesh kishte përfshirë kurorën e gjelbër të gjithë qarkut të Korçës duke dëmtuar me qindra pisha. Sipas përgjegjësit të zyrës pyjore në pogadec Ervin Mançellari, në këtë aksion janë përfshirë rreth 400 persona, ndërsa është ndërhyrë në mbi 600 hektar sipërfaqe të prekura nga sëmundja e procesionares. Në këtë projekt janë punësuar 400 punonjës, që kanë filluar që në 15 shkur dhe në 15 mars, si pas strategjisë dhe udhëzimeve nga Ministria e Mjedisit, është bërë një punë shumë e mirë, sepse ka pasur 25 vjetë që nuk ishte ndërhyrë në këtë lojë sëmundje që ka pasur pisha e zezë. Në qoftë do këtë rishfaqe të procesionarës, ne do bëjmë kërkesën si seksion, pjesa tjetër dhe vendimet meren nga Ministria, dhe këto që janë bërë deri tani, është rreth 75% e sipërfaqes të prekur nga procesionarja në rrethin e Pogradecit. Situata ka qenë shumë e agravuar, ka qenë shumë e madhe, sepse kishte vite që nuk merrte zhvillim fare ajo lloj halori, vetëm nga kjo lloj sëmundje. Sëmundja e procesionares është shfaqur shumë vite më parë, por pavarësisht kësaj asnjëherë nuk ishte ndërhyrur për ta luftuar atë. Megjithatë, e rëndësishme është që situata të mbahet nën kontroll, pasi dëmi që e shkakton tek halorët është tepër i madh, gjë e cila shkon deri në tharjen totale të pemës.